Përshëndetje shok, mirë se ardhë në Game Ship TV. Unë jam Lende dhe sot jena këthy me videon e ardhshme. Edhe mas pari e dini që kom ju të regu, se keni me pa në titull, 100%. Këto shok kom hi në do vene tjera. Hina qëto. Tash në qa kena me ba mas pari, veç t'i fshi njerë komplet qëto. Hina mas pari qëto. Linkën e kësaj nështë e kena në description. Edhe që tash po du me bo ona një foto. Për shembull, hina Cristiano Ronaldo. Edhe një mate. Për shembull, tash më në me marr qëtë foto. Kishe sikur të menu. E ruj. Hina këto. E bajna foto editor. Upload. Tash from computer. A dhe që kjo Cristiano Ronaldo. Tash, të e fshim. Tash hina qëto edhe e shkrujna Manchester United. U po më falni shokë se po më bën telefoni. Hajtë se nalet vetë. Që? Që shoku këthym se e pata veç pak një punë edhe tash a morëm foton, më duket po që kjo është. Mas kësaj him të layer manager, add layer, edhe që kjo është. Që tash për shembull, këto e marrëm e qesëm qëto. Edhe ja ndrojmë ngjyrën. Për shembull, qysh m'ja përshtat naj sen me qëtë ngjyrë, e bëjmë qështu. Tash him të tekst. Këto shok më mbajmë edhe thumbnail edhe video edhe kejt. Që për shembull. Tash këto. Më në me shkujt. I love Man United. Unë shok këto pe bëj se këto e kam ekipin preferum të zemrës, e du mas shumti, Manchester United. Edhe tash ja ndrojmë edhe kësaj ngjyrën, ja bëjmë kuq kësaj, edhe këtë ja bëjmë kuq. Tash për shembull më në me hite overlay më duket, a grafik të nuk e di ku, e di që dikun ka pas veç asene. Këto janë kemi plusën, këto nuk e marrë korr. Ku ka me që ajo në musha me gjetë shok, sen tjetër s'du. Tash overlay, aha, po që tash për shembull him të alfabet, për shembull muna m'ja ba që shtum Najsan, a muna këtu s'ja bëj. Edit, për shembull him nëse dojmë me bas shumë të bukur që ama kjo veç e saj për rënë keq. Tash për shembull më në m'ja ndru ngjyrën, në ja bo keq reflektime veç të Ronaldo, po më në edhe qështu, më në du qështu edhe qështu edhe kështu qështu. Për shembull background transparent, fill color mujna m'ja ba qështu najsen. Po unë kësaj s'ja kom ndryshu kurr shok, me thonë. Këto heq, kaq e kaq. Që, okej, qëre shok tash. U përshtat komplet me këta. Opa, bëj ka telefoni. Tash më në me hi që të. Do ju rënë që kjo ekstrem shumë shok. Pa më kësaj s'përën. Kësaj shkoj me kontrast 2, që kjo rënë mirë. Gjithmonë. Edhe nëse doj me ruj tani, veç him save, computer, e bajmë pra dhe në fund, më në me ndru emin, save, am unë shok s'po du se s'kom ba nëjse në shumë e rëndësi. Ta shok, për pas kësaj, po du m'jav tregu edhe një sen. Qëre tash. Qëfar logo ju kom bo unë e dove. Që pak. Him të downloads më do këtë i kam. Anone. Që ti ja kom bo një logo. Që. Po të tjetër. Opa, që këshyrën e mirë. Anon Blue. Tash ti Art Gaming TV. Shka bëjnë një subscribe. Qëto ja kom bo dëve, ama këtë qëto e kam vënu. Qëto veç e kom marrë një foto. Qërëm një mu. Më pëlqen mas shumë të Roman Reigns. E Paul Walker që kom ba. E kom zëvendësu. Edhe qëto janë, më duket. O, po qep thumbnail për videon tem të parë që kom pas me vënu. Po, se kom vënu. Që shok edhe që ti për plan ja kom ba. Qëto janë dhe logo që i kom ba ne. Edhe ma mërmena që ju ka pëlqy kjo video shok. Nëse ju ka pëlqy, mos harroni me ba like, share, comment edhe subscribe. Nëse doni ma shumë kësi në video tjera, hajde ti më rrim në këtë video. Jo, ose s'pjo sa këto heq. Bëni sa dush, like-a. Edhe nëse ju ka një mu kjo video, veç bëni sa ma shumë. Komente edhe #ndihmë, veç shto këtu.